Protesta komtare e opozitës që mblodhi në shesh qindra mira njërës nga i gjithë vendi ka për cilë jo pak mesajët rëndësishme kunder qeverisë se krej ministrit Edi Rama dhe jo vetëm. Qysh, pilosisi, Disa të rinjë që i paraprin deputetve të partiz demokratike të eksalan Selin për të bashkuar me protestën në Bulevard, mbani në duar një pankart ku shkruhej, do të bëjmë Shqiprin si gjithë Europa. Ahmetaj foli, Rama i ebdorheqen, ishte një tjetër mesaj ku protestuesit shpalosën duke ju referuar intervistës së dhënë në Syri Televizion nga ishtë zëvëndës Kryeministri Arben Ahmetaj i cili akuzojt drejt për drejt Kryeministrin Edi Rama dhe Kryetarin e Bashkis si përnartin inceneratorit të tiranës. Lironi, liderin e opozitës, ishte një tjetër mesaj i protestuesve referuar arestimit të kreu të partiz demokratike Sali Berisha për shkak të përqeseve politike, e ndërsa në protest, ishte pjesmar se vajza e ti, Argita Maltezi. Në protest nuk kanë munguar as mesajet drejtuar kryministrit Edi Rama dhe krytarës së kuvendit, Lindita Nikola të cilët prej disa muesh kanë tentuar të imbyllin gojën deputetve të opozitës në kuvend, vrasës i pluralizmit, rilin parlamenti, me lezë shlinda të dal pak jasht, apo dhe Shqipri si dalim zot, ishin disa mesajët të tjera të cilat protestuesit i shpalosën gjatë tubimit bimit madhështor të mbajtur në Bulevardin, dëshmorët e kombit. Në protest nuk kanë munguar edhe grupe interesis si alianca për mbrojtjën e teatrit, banorët e himarës të cilët në një mesaj shkruanin Himara Zxodhi Fredi Belerin për kretar, apo dhe banor të laprakës dhe zonës së 5 majt, të cilve, bashkia e tiranës u mori pronën duke i lënë në qjel të hapur. Në protest nuk kanë munguar edhe mesajët të tjera si Durësi proteston, Miloševiq Kasapi Balkanit dhe Rama Kasapi Shqipëris.